Nesër për të tjera zhvillime të ndryshuar miq, këtu tek programi i mëngjesit në Radio Kosovë, do ndalemi tek ajo që paranimëruam kohë më parë rreth një aktiviteti shumë të rëndësishëm që do të organizohet sot në fshatin Gjinoc të komunës së Suarekës, bëhet fjalë për aktivitetet për të shënuar ditën e Arës. Për të na dhënë detaje të tjera, neve do të zhvillojmë një bisedë të drejtë për drejtë telefonike me Albiona Pestishën, që është antare e shoqatës, Shoqata e Kultivuesve të Arës dhe Lajthisë, në bashkëpunim me Iniciativën për Zhvillimin e Bujqësisë Kosovës, do të organizojnë këtë lloj aktiviteti sot. Albiona, mirëmëngjes, përshëndetje nga Kryeqendra. Mirëmëngjes edhe për juve. Juve në këto momente jeni në zonën e rrafshit Dugagjini diku, ka Suareka, po jo? Jo, momentalisht unë ndendë në Prishtinë, pas të nisemi për të shkuar në fshatin Gjinoc. Akoma jeni në Prishtinë, për të nisur për fshatin Gjinoc, ku atje do të kemi sot aktivitetin kryesor për ditën e Arës. Bashkëpunim me kë organizohet ky aktivitet, Albiona? Ky aktivitet këtë vit po zhvillohet në bashkëpunim me IADK-n dhe Gjinoc Gjervan. Pra, po mbështetë financiarisht nga këto dy organizata partnere. Nëse mund t'ju përshtoj këtë pyetje, sa kemi cilësi të Arës dhe të Lajthisë këtë vit? A ishin kushtet të domosdoshme për to? Fatkeqësisht rezultat i rreshtë jo, dhe shumëta, po këtë vit prodhimi është pak më i vogël në numër. Prandaj do të kemi pritet të kemi edhe një rritje të çmimeve të dhurë, duke pasur parasysh që kemi një inflacion përgjithshëm të çmimeve, këtë si rezultat i përket të zofetës, që thashë edhe më herët që prodhimtaria këtë vit është pak më ulët, pritemi që kemi një lëvizje të vogël në këtë drejtë. Pra, rreshtet e shumta gjatë sezonit kandërore kanë ndikuar edhe në prodhimtarinë të rendimentin e kësaj kulture. Në cilat pjesë të Kosovës më tepër është e kultivuar Ara dhe Lajthia? Është e shtrirë në gjithë Kosovën, mirë po prodhimtari më të lartë kemi në pjesën e Sigrenit, Suarekës, pastaj Pejës i Sogut, pasi që rrafshi i Dugagjinit zakonisht shtuhet për klimë më të mirë, që i përshtatet më shumë kushteve të aplikimit të metodave për kultivimin e kulturave të ndryshme, por nuk mund të themi që edhe ana e Llafit dhe Gollafut mbesin keq në këtë pikë. Në këtë drejtim. Si është konceptuar aktiviteti për ditën sot, me kur do të nisë, çfarë do të kemi brenda ti, a do të kemi edhe mysafir të ftuar? Do të fillojmë në ora 10:30, brenda për brenda këtij aktiviteti do të kemi edhe zyrtar nga Ministria e Bujqësisë, Kulturisë dhe Zhvillimit Rural. Pastaj kemi ndjenën dhe knaqësinë që pjesë aktivitetit jetë edhe kryetari Suarekës, zotri Bali Muharremaj. Kemi po ashtu pjesëmarrës nga ambasada gjermane, nga IADK-ja, nga Gizi Gjerman, fermer, persona që dëshiron që të realizojnë lirën e kësaj kulture brenda për brenda fshatit Gjinoc, aty ku edhe fermeret kanë drejtë i ekspozojnë produktet e tyre të Arës dhe Lajthisë. Po kemi edhe ekspert nga Universiteti i Prishtinës, konkretisht nga Fakulteti Bujqësisë dhe Veterinarisë, ku po ashtu në plantacionin e zotri Muharremaj në këtë fshat do mund të japën këshilla mbi praktika dhe mirëmbajtjen e plantacionit e kështu me radhë. Unë për vetën tim asnjëherë nuk kam marrë pjesë në organizimet që bën shoqata juaj, Shoqata e Kultivuesve të Arës dhe Lajthisë në fshatin Gjinoc. Si do të organizohet sot përveç mysafirëve të ftuar që i përmendët ju? Fillimisht do dua ta elaboroj pak këtë ditën e Arës, pasi që kjo ditë po shënohet për vitin e 5. Edicioni 5. Po, është aktive që nga viti 2016, mirë po fillimisht si një grup virtual në rrjetin social Facebook, e më pas duke parë dhe interesimin e fermerëve për antarësim në këtë grup, kemi menduar që ta konvertojmë në një shoqatë cila operon që nga viti 2018, bazuar në dispozitat ligjore të Republikës së Kosovës, dhe sa është viti 5 që kjo ditë po shënohet, mirë po sa për koincidencë, asnjëherë për vite radhazi nuk është shënuar në datën e njëjtë. Pasi që në bujqësi, për ne nuk ka numra, nuk ka data, në bujqësi jemi të varur, si që është më herën nga kushtet klimatike, dhe kjo, po, ndikon që ne jemi të varur nga rendimentet dhe në momentin që baron faza vegetative, atëherë jemi të gatshëm që ta shënojmë këtë ditë si rezultat i mirënjohjes për fermerët, për punën e tyre të palëshme, për motivimin e tyre dhe për konsistencën e vazhdueshme. Është koha kur Ara dhe Lajthia janë gati për të ngrënë, po ja. Tash ka mbaruar, domethënë faza e prodhimit dhe jemi në fazën e vjeljes. Prandaj kjo ditë po shënohet si rezultat që
si motivojmë fermerët, si jemi pranë tyre dhe normalisht ju tregojmë atyre që është edhe dikush tjetër që jep suport moral për ta. Fare në fund të bisedës, nëse diçka për të shtuar rreth këtij aktiviteti që do të keni sot nga shoqata e kultivuesve të anës dhe lajthisë Albiona. Unë besoj që u cekën dyrat më kryesore, dua që të i bëj fire të gjitha ata që janë të interesuar në këtë kulturë, por jo vetëm, mund të marrin pjesë pasi që dita e ardhës është një dita e ardhës për gjithë personat për qenë pjesë e kësaj dite në shënimin e saj. Lokacionin e fatit dhe ju jemi në fshatin gjimnazit të Suharekës, në një plantacion i cili është shembull për gjithë fermerët. Prandaj mos më ngani. Juve thatë në fillim bisedës që si vjet për shkak të kushteve klimatike, atmosferike, ka patur më pak prodhim të arës dhe të lehtis dhe çmimet do të jenë më të larta, më të shtrenjta, pak më të larta se a do të qytet sot arë dhe lejthi në fshatin Zinoc? A kanë drejt që do të arët me ble? Është e vërtet që fermerët kanë drejt që ekspozojnë produktet e tyre dhe personat e interesuar normalisht mund të kryojnë edhe shqip blerën e këti produktet. Albion, unë të falenderoj që zhvilluam këtë biset të drejt për drejt këtu të programi mëngjesit në Radio Kosom. Jurim suksese shoqatës e kultivuzve të arës dhe lejthis në këto organizim që keni sot në kuadër të ditës arës. E thatë nuk ka një datë veçantë, nuk është data 5 tetor që për çdo vit organizohet, po varet prej kohës, prej kushte atmosferike, varet kur piqet ara dhe lejthia, po jo nëse mund të shprehem kështu. Po, e vërtet. Faleminderit shumë për aktivitetin, ishte kënaqësi edhe ime. Faleminderit, faleminderit ju. Faleminderit. Faleminderit gocën. Kemi zhvilluar një bisedë të drejtë për drejtë telefonike me Albiona Pestishtën, që është antare e shoqatës e kultivuesve të arës dhe lehtis, e cilën bashkëpunim me iniciativën për zhvillim të bujqësisë Kosovës, duke zbatuar projektin fuqizimi i zinxhirit të vlerës përmes zhvillimit të aftësive financuar nga GIZ, po organizojnë sot në fshatin Gjinoc ditën e arës.